Você que gosta de Parava cidadão. aqui, não. Davi Osasco. Se ato përdi që është kësive, që është e keni... Shko kompanija që e të bo... Edhe ma vjen ozëm të shkojnë live tash me pasë si të funksionon autobusit, ti kur të prej dikur, i tregojnë tash me të prej distacionë, para që i të stacionë, kur i prej ke autobusit në qëtë shvitsi. Kur t'jem gati ish? Gati? Pande dhe për pjesmarin e radhës në konferencën e Komunës e Prishtinës, në lidhje me digitalizimin edhe të më të tjeshëm të shërbimeve, pas lancimit të aplikacionit tonë për Prishtinën, i cili paraqet një aplikacion për transparencë, për shpenzimet, për informatat të ndryshme. Sot kemi kënaqësinë që do ta prezantojmë bashkë me nën kryetarin e komunës Muhedin Nushin dhe drejtorin e trafikut urban, aplikacionin e ri për trafikun urban, i cili sot prezantohet dhe lancohet dhe është përgatitur nga kompania App Bytes dhe tashmë është gatshëm për t'u downloaduar edhe në Apple Store edhe në Play Store të Google-it, pra është verzioni Android dhe iOS dhe kjo është vetëm faza e parë e zhvillimit të këtij aplikacioni që parashep, po e them edhe një herë, digitalizimin e shërbimeve dhe informimin e qytetarëve të Prishtinës, në këtë rast mbi autobuset e trafikut urban. Kemi thënë që një kohë që autobuset duhet ta kenë GPS-in, me që rast pastaj ne do të kemi mundësi, jo si komunë, po gjithashtu shumë kompanije të ri që cilët punojnë aplikacione, që të zhvillojnë aplikacionet, në këtë rast kjo është zyrtari i trafikut urban, që do t'i përcillin autobusët dhe qytetari me një klikim mund t'a gjej se ku është, ku e ka stacionin më të afërt, për sa minuta do t'vjen autobusit duke e parë lëvizjen autobusit në real time apo në kohë reale bazuar në GPS. Ne jemi duke punuar ngushtë që t'i bëjmë kontratat e reja edhe me operatorët privat. Kjo është pjesë e kontratës që kemi me Bankën Evropiane për ndërtim dhe zhvillim. Kontrata për ta momentalisht i kanë 6 muaj deri në 1 vjet, për atë arsye edhe i kanë autobuset e vjetër. Së shpejti do të kalojmë në kontrata 7 deri në 10 vjet me operatorët privat në linja të cilat nuk mund t'i mbulojmë ne me autobuset tonë të ri që i kemi vle, dhe ata do duhet të investojnë edhe në autobus më të ri, por po ashtu do t'i fusim edhe në sistemin e GPS. Pra kjo është një kisha me quajtur një skelet, një bazë, një fondacion i një aplikacioni për trafikun urban, i cili momentalisht në vete ka autobuset e ri, dhe me thonë, 3-10-29 në funksion një është, dhe me thonë, endë jashtë funksionit, por i përcjell të gjitha të autobus, në kohë reale, po e them edhe njëherë, dhe sot edhe Muhedini do t'i spjegoj edhe fazat tjera të zhvillimit të këti aplikacionit dhe këtyre shërbimeve, dhe pastaj të kemi një prezentim nga kompania App Bytes, se si funksionon ky aplikacion. Më edhe të duhëm. Po, falem dhe kryetor, shumë. Sot u mlodhëm për me prezentu sistemin informus për pasajer për transportin publik. Aplikacion ky, si që e cek edhe kryetari, tashmë veç mundin i me shkarku edhe në telefonit e juj të menqër edhe Android, për verzionit Android dhe iOS. Mundësëm për cilën në kohë të realit të autobusëve që të tashojnë pak ma vonë, për një 3-4 minuta, aplikacionin live, edhe ku qytetari mundet nga shtëpia me shiqu se a do të, përsa ko do të duhet me zbrit poshtë. Mënyrë që të definojmë edhe këto, ose të përshkrujmë këto 3 faza, duhet të cekë se kjo është vetëm faza e parë, është një projekt pak ma kompleks,
nuk është aq i thjesht projekti, edhe këtë projekt e kemi ndonë në tri faza. Kjo është faza e parë. Faza e dytë përfshin e vete njoftimin për qytetarët në stacionet e autobusëve të trafikut urban, njoftimin, dhe me thonë, cili autobus është në radhë për me ardhë, njoftim digital, edhe për sa sekonda ose sa minuta do të vjen ai autobus në stacionin e tyre të, ose në stacionin e qytetari ku është duke pritë, cila do tjetë forma, ato do të vendosim ma vonë, si kurse dhe që është faza e tretë përfundimtare e këti projekti mjaftë kompleks, që janë pagesat cila do dorë në formë digitali, jo më nuk do të shkotë për mes biletave, do më thotë, a do të kemi ato qunë NFC taksa, do të jenë, po, a do të jenë varse qesave, do të jenë kartele, apo shka do të jenë, ato do të shofim ma në fund kur të vendosim. Por si do të shoftë, kjo e rumbullakson, do me thonë, komplet një projekt shumë kompleks përfshi këto dhe mobilitetin. Aktualisht, në tash, si të implementohet dhe projekti ose plani mobilitetit për komunën e Prishtinës, aplikacioni është shumë i hapur që të aplikon të gjitha ndryshimet cilat jënë të parapara me këtë plan të mobilitetit. Në këtë projekt është angazhu, po shqeni edhe vetë, dy student, nuk po them tash se veç kanë diplomu, se kanë diplomu, po janë shumë të aftë në përpilimin në këtyne aplikacioneve, kanë janë fitus të shumë çmimeve ndërkoptare, edhe është fati madhë që Komuna Prishtinës po është orientume, do me thomë, për me angazhu edhe fuqin punëtore të rejtë, njërës të rritë cilë të do të mund të ndërtojnë këto aplikacione edhe në të armën, jo vetëm të këti loj, por edhe të loj tjetër. Por mos me zgjatë shumë, kisha lutë për fasusin e kompanis e bajs, po i prezentoj të dytë, është Arjanit Pajaziti edhe Rinor Bytyqi. Ju kisha lutë që të dalim në live aplikacionin, me njëherë, edhe të ju tregojmë qytetarve tanë që mujnë, që pre këti momenti, me njëherë tash me e bo downloadimin ose shkartimin e këti aplikacionin. Pare dërsa në falenderu komunën që ka qenë shumë e hapur në momentin kër na jena ofru për me zhvillu një aplikacion të tillë. Këna pas disa problemet vogla, njerë kemi fillu me testu me GPS-at dhe autobusat, deri sa erdhëm një far konkluzioni që është verzioni aktuali EPI-t. EPI dhe më thonë mund të më shkarku që ka që përshini është Apple Store, dhe më thonë verzioni për iOS, gjithashtu mundet mu downloadu edhe prej Play Store-it. Quhet Trafiku Urban. Më ndonë, Trafiku Hapsir Urban, kush do që do me downloadu aplikacionin. Shofta iOS, shofta Android. Po. Një kusht. Tash, përshkojnë me një verzion aktual që është Live në Store. Dhe më thonë, që kjo është momenti kër e hapin aplikacionin, që kjo është pamja e par e aplikacionit. Që kjo pika e kaltër, kaldën ku që shpo më në paramenu, ku jena na aktualisht, edhe këto rezet për rreth, kaldzojnë distancën për cilën të mund më mri ecje nga një qytetar, dhe më thonë mrena qytetit. Që do që ka bëshini pikat e kaltër ta ose busat e kaltër, janë busat aktual, do më thonë një në kohë reale të umarë, edhe këta janë të levizë që shkëshene në për qytet. Via e kaltër, halëzën rrutën në cilën kalën autobusin, në rasin tonë është 4-shi, edhe lokacioni aktualisht i autobusi është... Ne ke bëmë se s'pushit autobusit të vjetës, apo shqetën, apo shqetën, apo shqetën, apo shqetën, apo shqetën, dhe më thonë, aktualisht është që kjo busi të muzeo. Që kjo pika kaltër levizi, se dim që sakësia e GPS-it nuk është, ka, dhe më thonë, devijim 20 metra, edhe mundet me lujtë se e namre në ndërtesës. Për ndryshe, përveç legacionit aktual që ka u zënë rrugën ku është autobusi, ka u zënë edhe shpejtësinë aktuale. Dërsa ikona tjera, që to kaltër tatë, janë bus stopat, ose janë vendet ku që kjo autobus komunal, që ta shemi të e po stacionin para kadastrit, dhe me thonë rruga Agim Ramadani, dhe po kalëzën që në qëtë stacion kalojnë linjat 4 dhe 1.
Aktualisht, në aplikacion janë të regjistrume vetëm autobusët të rinë, përkatësisht linja 4 dhe linja 1. Kjo është verzioni i parë beta, që na kena mërimi, dhe më thonë, mi instalu ose mi regjistru danat për qëto bus, sepse qëta janë autobusa që kanë GPS, edhe më me pas dana për e tëne. Për në hapën e kryshtinë? Për ndryshe, po, nëse bojmë zoom out. Nëse shkojmë të linja, që një stacion linjes një, që është një bus linjes një, edhe... Shumë edhe këtë linje... Që është po linja komplete, në fund është që këtë stacioni i Fush Kosovës ku ndalen, edhe... Që është paga shumë sa i përket që të dy linjeve. Aplikacioni ka edhe do që vëdi ka një informacion që të kalëzën qëfar gjendja aktuale është, edhe ka një mundësi me raportu nëse jemi të hapun, nëse ka në i këshil, kritik, ose qka dhe rrët aplikacion. Për ndryshe, që shë përmeni edhe Mojedini, faza radhës është me pasonu aplikacionin me informacion për linja tjera, edhe me vazhdu me kër instalion GPS-at, busat tjera dhe kështë me radhë. Të më thonë, da kemi dash me lansu si tim, që me pa dhe feedback-un e qytetarit, gjithashtu, edhe njëtën kona e me të mbledhë, do me thomë, statistika për qëta autobus, që kur në tardhën, bojmë edhe kalkulimin e kohës për sa mrinë i autobus në stacion, me qenë sa ma ca. Faleminderit Arianit shumë, po vazhdojmë atutje, unë e vetëm duna me përmendë se përveç këti aplikacionit aktuali cili është në disponueshmëri të qytetarve, kompania e Bajci ka zhvillua dhe një aplikacion tjetër në prapavi, në background për trafikun urban, i ciku gjdo mëngjez operatori trafikut urban i përcakton sakt autobusi me këtë regjistrim do të jetë në këtë linë, do me thënë linjen 1 ose 4 ose 3. Do me thënë kjo është detyra e parë e trafikut urban, para se me dole autobusi në qarkullim për qytetarët e Prishtinës. E përmendi Mojedini fazën e tretë dhe të jemi të punu intenzivisht, besoj që shumë shpejt me nëjë prej viti 2018 do të kemi kartelen e Prishtinës. Prishtina kartë dhe cila do tjetë mundësia e pagesës pa kesh për shërbimit të ndryshmit të cilat i ofronë Komuna Prishtinës. Kjo bëhet për qëllim të lehtësimit të pagesave për qytetarë përveç faktit që parkingu do të pagohet me telefon mobil. Me SMS, kësaj radhe shkojmë edhe më tutje në avancimin e shërbimeve tona, gjithmonë për të eliminuar pagesat cash, sepse pa pagesa cash kemi më shumë transparencë, kemi më shumë, kisha me thonë, më pak mundësi për cash përdorime, dhe, po e them edhe njëherë, ajo do të përdoret për të gjitha shërbimet të cilat i ofronë Komuna e Prishtinës, duke fillu prej shërbimeve administrative të shërbimet të transportit publik, parkingut dhe atrakcioneve të ndryshme që do t'i ofroj Komuna e Prishtinës në të ardhmen. Unë edhe një herë i falenderoj edhe kompaninë EP Bajc, edhe Mujedinin që ka punu me ekipin e vetë jashtëzakonisht trafikun urban, që ta mundësojmë këtë beta verzion të aplikacionit, i cili tash do me thore në thashe kemi një bazament, mbi të cilin do të ndërtojmë e do të ndërtojmë, do t'i fusim edhe autobuset e tje në GPS, kushdo që operon në Komunën e Prishtinës do t'a ketë GPS një sepse është një investim i vogël, dhe së shpejti do t'i kemi edhe tabelat në për stacione, sepse momentalisht gati së është e pa mundun me parashiku në bas të trafikut, se na edhim lokacion në autobus dhe edhim stacione, por mundun me ndodhë një aksident në mes të cilin, momentalisht nuk e kemi atë shërbim që me e pa që ka aksident në mes që me nga të regu saksisht sa minuta, por do të shofi mundësin, e kemi diskutu me Mojedinë dhe vendosjes të senzorve të ndryshme në për pikat të ndryshme të qytetit që e dalon autobusin kur kalon të një pik dhe e presin qytetarë. Por, kushdo që e ka këtë aplikacion, shumë let mundet me e vlerësu, e jo ish me prit me këshyrë të rejthja ku vjen autobusit, po mundet me e pa të amërë në qytet ku është duke ardhë autobusit dhe në qëfar moment i pritë që të vi. Faleminderit gjithë. Edhe të opcioni raportimi, cilin e spjegoj porës Arianiti, lirisht se cili qytetar ku të është mundet me dërgu komentet e tyre për përmirësimin ose avansimin e këti aplikacioni, që që jemi të hapur për qëfar do ndryshimi për në të ardhën ose për avansim të këti aplikacioni. Kishim e përfundu të ashti, përveç se pytjeve të gazetarve ku shdo që ka pytje. Po, më falë, i liri, hajtë? I liri. Pja jokën për pasi.
Vera Vrejgja ju ka akuzu për shkak këti aplikacione, si pas ti një student të ti ka diplomu të aplikacione dhe si pas ti ka 4 vide që po merës në këtë punë dhe është në këtë zhjithë këtë problem. Kush o Vera Vrejgja? Vera Vrejgja është profesor në fakultetin. Ah, në rregull. Vlerim Rejza dhe të marrë këtu njerë mi po qëfarë punë është bo dhe në reformimin e transportit publik, nuk ka qenë ideja vetëm një aplikacion. Ka qenë ideja e blenjes autobusve, GPS e gjetjes së sistemi. Nuk pedi, a ka fojnë kapacitet PDK-s, a qysh? Po, a, se si zyrtari PDK-s. Ok, më si thuj pro profesor, po zyrtari PDK-s. E dhe për aplikacion, presume për aplikacion. Ka fojnë në tisi për profesorit? Nuk besej. Në fushat me thonë shpenda metit, kështë nuk besoj që ka folë në kapacitet profesorit. Për ndrysh aplikacionin, cilin e ke përmendi i liri, është aplikacion informativ, jo aplikacion real time. Do me thonë, ajo nuk ka qasje në autobus, nuk ka qasje në GPS, ajo është aplikacion informativ, i cili jep informacione ku është stacioni, e tjera tjera. Kjo është real time aplikacion, aplikacion shumë ma ndërlikum edhe shumë ma kompleks, do me thonë është pjesë e një projektit shumë kompleks që do të përfundon në fund me planin e mobilitetit. Por një gjë është e sakt, Arianiti, Rinori, njerës si këta din shumë ma shumë se na për aplikacione dhe natyrisht ka shumë njerës si këta që janë te për të aftë për me zhvillu tila, ne do të abim derën gjithmonë për të zhvilluar aplikacione tila, por po e thëmë edhe njëherë, ajo nuk ka qenë sun i një profesori, po sun nga PDF-e. Mërna. Po, të dhjetë se të këtë aplikacionet është me këtë iniciativë kompanisë që ju ka ofru aplikacionet, është po pagjetë dhe saj, sa ka po më kulturë. E para, për të edhe se për këtë linjave private në punën e Prishtinës dhe kryetar, për shumë kina linjë në 7-7-8, 7-8, cila realisht nuk jem pjesë të trafikë të urbanë. Përveç mungesis e GPS-it, që nuk faktikisht ata jene dhe shumë vjetër, linjën e zhvillojnë edhe trafikën e zhvillojnë bas qeveve të në gjumë bas tërmanë. Po pikrisht e thash që në me thonë si pjesë e planit mobilitetit dhe grant në kredis që kemi marrë për autobuset e ri, Berë Gjineve nga galon edhe grantin me cilën e kemi zhvillu planin e mobilitetit dhe është një pjesë tjetër, një konsulent që e kemi një kompani angleze për private service contracts, për kontratat për shërbimet private që të t'i kontraktoj trafiku urban. Ideja është që gjithë menaxhimin e transportit publik komunë e Prishtinës, domethënë i përcaktojmë ne me kuvendin komunal, linjat, pagesat, krejt, ndërsa ombrella është trafiku urban. Trafiku urban do t'i mbuloj linjat kryesore me autobuset e vet, ndërsa do t'i nën kontraktoj linjat cilat nuk mundet mi mbulu, por me koncept tjetër që kemi pas deri tash. Do të jetë koncepti i pagesës për kilometër të kaluar. Do ta shpjegojmë më vonë në një konferencë të radhës. Por pastaj GPS-et neve na ndihmojnë në autobus të ri, që ti përcjellim edhe ato kompani që mos janë sipas shefeve tyne. Do të thonë, ata do të paguon, se tash çysh është, ja jap linjën mane ata, edhe i marrin biletat, edhe që po thosh në orash 8 e kanë, 8 e gjys vjen, po e ndrojmë konceptin, na e vendosim linjën, e nën kontraktojmë autobusin, ai ka më pagu për kilometër, ndërsa ne jemi ata që vendosim sa ora niset, ku niset dhe i monitorojmë në cilat stacione o nalë, në sa ora ka njësë, ku është nalë jashtë të stacionit, kejt me penalti. Nuk po e shpikim, prap disa are, këmë thonë, nuk e shpikim na rotën në Prishtinë. Këto janë sistemet të cilat i kanë bota shme krye qytetet e tjera, aty ku mund të jemi dhe ku mund të konkurojmë, është që aplikacionet e tila t'i bëjmë mahtë mira se qytetet e tjera, dhe këtu në varët shumë nga kreativiteti i të rinjve. Ne tash kemi pas disa oferta dhe për aplikacionet tjera, arsyeja pse e kemi bërë open data, dhe kjo është çësia jonë, që për shembull i kemi macit e ajrit, na e kemi lëshu ato në open data, do të thonë ato mundet se cili programer me i pas, tash do të ketë garë mbi me programerve që me pas aplikacionin matë mirë, matë bukur që përdorët. Në këtë rast, kemi nevoj për një aplikacion zyrtar, por po e them me Muedinin pastaj do të vendosim edhe si ja bëjmë, spjego Muedin vetëm edhe. Pytja pare ju i ke lidhur me pagesë, saj ka kushtu komunës, po ju tregoj kështët. Kjo është iniciativë, dhe me thonë, në baza vullnetare të ekipit e AppBytes, kanal me propozim konkret, pas deklarimeve të kryetarit edhe në kryetarit, ishtë në kryetarit Zotin Dardan Sediu, për vizionin tonë për këtë projekt shumë kompleks të planit të mobilitetit dhe regullimit të trafikut urban, kanal me propozim konkret edhe kretë që ka i ka kushtu komunës është vetëm blerja disa pajisjeve cilat e mundësojnë lezimin ose protokolli cili ka kalon prej GPS-it dhere në pajisjet tona,
sikur se edhe pagesa në iCloud, që e kap total shumën dikur ofër 900 euro, kur gjë tjetër. Por jo për punën që... Por jo për punën këta që e kanë kryu, do me thonë vetëm pjesën teknike që jenë nevojit ato pajisje për protokolime ose ledzime të informatave edhe rujtje të atyre informacionëve. Besoj se këty në ditën vijim do ta vizitojmë së bashku me juve garazhat e trafikut urban, të cilët tash janë para përfundimit të renovimit. Ky ka qenë kusht në ligjin për kredin që e kemi marrë prej Berzhit. Besoj që në momentin që i përfundojmë ato, fillojmë procedurat, autobuset janë të prodhuar 3 ditë prej momentit të përfundimit, kur Berzhi thot është përmbush ky kusht. Këtëtarë, qëfar për linjën 5, din që linja 4 dhe linja 5 shkojnë në të njëjtin destinacion diri të semaforës, është e para pame me plan të mobilitetit, është bo anketa me 3700 qytetarë, si duket, edhe kompania Mott McDonald sugjeron që ta kemi një linjë qëndrore, e cila do tjetë në unazën e mrenshme, ndërsa linja tjera do tjenë që i quinë ata feeder lines, ato që vinë deri të linja kryesore dhe kthehen, do me thonë prej drejtimeve të ndryshme. Pra do të ketë ndryshime edhe në linjat e autobuse, e presim raportin final, pas këtyre anketave, pas analizave për të ridizajnuar linjat, do tjetë edhe fushat promovuse e linjave të reja që ta kuptojnë qytetarët, për atë arsye edhe s'kemi shpenzu në kostën në shtypjen e posterve të ndryshëm për ku janë linjat momentale, për shkak se shumë shpejt pritet që ato të ndryshojnë. Nëse s'kemi pyetje të tjera, faleminderit. Faleminderit shumë.